sidomos në sfidat që kaluam ishte sigurisht jo për gjitha industrinë njësoj. Fjalë vjen për industrinë e hotelerisë dhe për agjencitë e udhëtimit në një moment që ne ishim në karantinë, pra dhe hyrjet dalje të bllokuan, sigurisht që toleranca ishte më e madhe dhe nuk paguam fare 10 muaj taksën e shtratit. Pra ne kemi një faturë 1 euro për çdo fjetje. Sigurisht se s'kishte njerëz fare. Në disa raste u bë 4-5 muaj, në disa raste u fal vetëm hapësira publike jashtë. Kështu që duam që të bëjmë maksimumin, po ajo që është shumë e rëndësishme, kryeministri apo vjen nga takimi me zëvendës presidentin e Bashkimit Evropian. Tashi po këta njerëz që protestojnë thonë ne duam BE-n, ca prej tyre thonë ne ju futëm në NATO. Po mirë tashi kjo të thuash që unë do hap bukën e Europës dhe të NATO-s, po do bëj duan e Rusit, kjo dhe nuk shkon. Se kjo është tamam oksimoron, pa kjo është një kundërthënie shumë e madhe. Ti nuk mund të thuash duam dhe të jemi në aleancën perëndimore, por sakrifica ne nuk bëjmë. Po nëse krenohesh që je në NATO dhe që ke pasi kontribut për futjen në NATO, apo thua që shko unë kontribuova ke vizat kurse kryeministri ke negociatat. Atëherë do mbash dhe përgjegjësinë, se bashkë me privilegjet vin edhe përgjegjësitë. Dhe ndaj besoj që Edi ka jashtëzakonisht drejt kur thotë ne nuk mund të jemi me dy fytyra. Ne nuk mund të themi poshtë qeveria ç'na duhet në lufta, kjo s'është lufta jon, dhe ndërkohë themi pastaj pse s'jemi më të integruar dhe pse s'jemi pjesë e kësaj familje. Kështu që në këtë sens besoj këto historitë me këto shpenzime u sqaruan, por ajo që ne kuptuam është njerëzit ose të paktën ajo që unë kuptova dje nga dita e verës, njerëzit përveç kësaj historisë luftës, që është vetëm tragjedia e fundit, kaluan edhe dy trauma të mëdha, siç ishte Covidi dhe tërmeti. E njerëzit ka nevojë dhe të rikuperojnë jetën, ka nevojë të dalin me fëmijët, ka nevojë të çojnë të luajnë, ka nevojë të dalin një drek. Kështu që nëse deri dje thoshin po qeveria se s'na lë të dalim, tash jemi në një situatë ku po dalin dhe po bëjmë dhe protesta nga më të paqenat. Do të thonë lirin këtu e kemi me pash. Por angazhimi është hajtë ndihmojmë ata që kanë nevojë. Ne kemi sot një situatë, sot është edhe dita 15 mars është dita shënuar për shumë gjëra, është përvjetori i Gërdecit, nga ata që sot ulërasin më shumë për drejtat e njerëzve të shtypur. Por ishte edhe dita e punonjësve social. Dhe bëm një inventar, ne kemi mira njerëz që vetëm shërbim personal në familje, ushqime, ilaçe, madje tensioni, madje glicemie, që i bëjmë vetëm me një ushtrim me 220 punonjës social. Sot në qytetin e New Yorkut, me që kishim këtë ditën e punonjësve social, 68.000 vet flenë në rrugë çdo natë. Është një nga qytetet më të pasura. Dhe ju lutem, mos ta nxjerrim prapë jashtë kontekstit. Nuk po themi më mirë se New Yorku, ose se Barcelona, ku në La Rambla, në çdo automat që ka një duralumi të rrethuar, është streha e njëri që fle me çantë me zinxhir. S'po them këtë, po them në një vend me këto kushte modeste, ne ose s'po them as që ke shtëpia bardhë në Lafayette Park, është i gjithë një camping me tenda ku njerëzit flen jashtë. Ne nuk jemi të pasur, po atë lloj varfërie ekstreme që ti e shef në shumë vende, ne e kemi mitiguar. Një pjesë është mitiguar duke ulur pagesën e energjisë, taksat, tatimin të vëshën, një pjesë tjetër me gjithë këtë rrjet social ku ne ndonjëherë akuzohemi ke avokati i popullit që i marrim me dhunë në situatë minus zero, disa që le të themi punojnë në jetën e NATO-s ose duan të flen rrugë, ku detyrohemi themi jo, sa është minus zero ti do vish me detyrim në një vend të ngrohtë dhe pastaj nëse do të jetosh në një cep, ta kanë fjalën nëse secili bën vetën, edhe këtu në fakt jam duke i folklorit se vetëm duke u duke biseduar me ju para se të vinte kryeministri, zbulova një pjesë për ju, o kishin adoptuar një kopsht ose një çerdhe, o një gjysh, o një gjyshe. Pra këtu është bërë jo vetëm çaj takon detyrim ligjor, por shkuar dhe për te, për të bërë diçka për komunitetin dhe vendi më i pasur në botë, Amerika apo këdoni, ka rrjete vullnetarësh pafund që ndihmojnë në situata të jashtëzakonshme. Po shikoni me Dario Nardelen, mikun e përbashkët, familjet italiane, zonja ashtu dëshmitare, duke u regjistruar vullnetar për thënë, ej, nuk i mban dot shteti, edhe pse është gështat. Nuk i mban dot kisha katolike, edhe pse Vatikani është në Itali dhe është sot një nga entet dhe pronarët më të mëdhenj në botë. Me gjithë këto asete prap, individi bën diçka. Kështu që thirrja e fundit t'ia kaloj ministres është të bëj qeveria maksimumin e vet dhe po e bën, të bëj bashkia sa takat ka për të lehtësuar sidomos ato shtresa sociale, po kush ka mundësi që shkon dhe ke malumë dhe që i ka dhe këto mundësi tjera, të shohë pak dhe fqinjin e vetë. Edhe ashtu si që këj komunitet përveç gjithë detyrimeve ka parë dhe në situatën e tërmetit pandemis, apo dhe në ditët e vështira të bashkisë në fillim të punës tonë, adoptoj një kopsht, një qerë dhe një qëndër sociale, se cili për nesh të bëjde ditë shka të vetën. Kur se cili bënd vetën, atërë ka dhe mundësi të thotë qeverisë dhe bashkisë që mund të bëjmë mirë. Po nëse presim vetëm të bëjë shteti, unë them që s'kemi kuptuar thelbin e krizës ku jemi. Dhe unë besoj që pjesa
ose shumica heshtur e Tiranës, jo vetëm është disa herë më e madhe, po disa herë më e përgjeshme, si një pakicë e zhurmshme që sa herë që hapet shesh për shesh është prezente. Shumë faleminderit gjithëve.